Можност да навлеземе во нешто, сакам да продолжиме да го... Мос информими дебативе, дhe јо транспаренца, се си жвилон негоциатат кан контрибуар që në Macedoni të kriot tension dhe pakenecit e qytetarët. Keu i uqit të natës, Lenin Jovanovski, dar mendimin se fajin e kanë liderët politik të cilët në shfaqen e tyre tërë kohën flasin në mënyrë indirekte. Kjo është shkaku se përse krijohet nervozë te qytetarët, edhe unë jam pjesë e kësaj qytetarie. Do të ketë qeveri, nuk do të ketë qeveri, do të respekton disa rregulla apo jo, do të respektohet vullneti i popullit e kështu me radhë. Regjisori Boris Damovski thotë se në ngjarjet dhe protestat në Maqedoni vështron në mënyrë të relaksuar. Të u them sincerisht, pas ngjarjeve histerike, pas hedhjes me bojën e përshkup, pas krekosjes dhe pas shembjes së pasuksesshme të Prometeut, po i shoh gjërat në mënyrë të qetë dhe gjithë kjo tani po duket qesharake. Sa i përket analistit Agim Jonus, në këtë moment të tensionuar, shqiptarët dolën si paqësorë në Maqedoni. Në këtë moment shqiptarët janë peacemakers në datën e sotme. Tani ata janë paqëbërës. Një pjesë e mysafirëve në Click Plus u pajtuan se në Maqedoni ndikimi i faktorit të jashtëm është tepër i madh dhe politikanët sigurt janë të friksuar se nuk kanë tjetër opsion veç të jenë të dëgjueshëm ndaj faktorit të jashtëm.